Alo. Amo, besoj që Diçka ka më bu. diçka ka më bo. Si avalan më ndoni gjithmonë me pas diçka të veçantë prej tjerëve. Ashtu në mendoj të nërë gjithë. Më konë pak avaloni, kom qef, me që një nivo ku klientat, kur ta paguin edhe pijen edhe himen, nëse ta marrë një shishe të une, me thonë, e ka vlerën e vetë, apo din. Une nuk qyri me punu veç hajtë, mi marrë do kënktarë edhe hajtë me bo një bramje së kur gjithë, po kom qef, zëherë me përmisu edhe gabimet e klienta, i këqyri komentat, i përcjeli, kuna si pëlqen, di shka, kështët, për mu konë krejtë knoqër. Derisa na po flasim mbrëm, veç i bjen tash së të diele, është po mbrëm ka qenë edhe për herën e parë mas sa pauzës Elvana gjatë. Edhe Elvono që është një këngëtore që klientat shumë e ardhurojnë, kështu që edhe për ato kom bo të vepra dhe e kena ekskluzive për Zvicër në Avalon. Jeton të prift të fati, të prift të mbara, pashë suksesin me Avalonin, ashtu që shë ki pas deri me sëtë. Por suksesi bëhet bashkarish me ata të cilët na shikojnë. Shqiptarët të cilët vinë edhe vizitojnë Ashtu, Avalonin. ashtu, ashtu. Faleminderit shumë edhe për juve, për gjithve, edhe për klientat që kanë pranë te Unikatili, faleminderit shumë se me të vërtetë ajo salla ku e kam bën koncertin, aty i pari ka qenë Unikatili që e ka performu një koncert, do me thonë, shqiptar, edhe kena kalu qaq mirë që edhe Zvicrant në fund me thojshin, adin ju ka pëlqy atmosfera qaq shumë, se Zvicrant ju mësu t'i pedin, qëtësie sene na shqiptarët, Jena pak kena qef gjosh. me ndrysh edhe kështu që më ka ardhë edhe mu shumë mirë edhe për Zvicrant, se ka, kena shumë komente edhe shumë jenë do me thonë përgjësi këtë noqëm. Unë këtu tash, kur kem prapë, e përfundojmë prapë me koncertin, për shkak që mënyra e organizimit, unë vishë di me thonë për gëzimet, matë më dojet, për shkak që edhe vetë unë isha keq ka herë për me hije, për me dalë, ku në fakt edhe Zvicran që ishë pak në mosh, të hapë këtë derën e të ambyllë këtë derën. Kështu që ka qenë organizimi, më më thonë, ma perfekt që kom mujtë me pëndë. Edhe unë i falimendoj ata kompaninë e sallë shumë, se jonë sjellë shumë mirë me ne, edhe klientat dhe me thoni kanë pritë maksimum mirë. Edhe besoj që klientat ju ndohë këtë naqëm, edhe në tashmen kanë më dohë edhe ma shumë edhe ma të naqëm. Nuk e dyshoj ato. Prej meje edhe prej jetonit, edhe prej avalonit, prej unikatilit, për përshëndesim prej këto, për jetojmë qëndroni bashkë me një kafe me lëndë. Ka shpeti ku du me konë, la melodia Në mu të një bonja, një mi kopjet mija E me mujtë një qukë kao skep di tunia Një milion rrugë, një milion vija Një milion opcione, cila melodia